E kom pru vajzën të më në shpru kontratën për në policitë të Kosovë. Sa e gëzut që vajzë, ota ta që shërben publik? Kur nuk jo më, s'kam qenë më i lumë të se thmija jem me shërbi vendit tim. Generatën të unë, më shkollot që duhet, po thmija të unë të shkujnë edhe në të shkujnë për forë, në të zinë vendin për forë. Edhe kisha lu gjitha 33 jetë, pos me që vendin, po me kontribu për vendin të unë për Kosovë. Mendoj që atje presin krejtë, Aci më thonë, sukur me tërta, me amërsina, jo, ku që kështë dohet me punuan, po ma mirë se me punu për vendin të në kohën. Aja, dola se e këmë pru vajzën të më në shpru kontratën për në policitë Kosovës. Po të bëhet vajza pjestore policitë Kosovës? Po. Të regam, sa e gëzut që vajzë, ote ta që shërben publik? Po. Sa e krenor? Po, kërë nuk jo më... S'kam qenë ma i lumë të se thmija jem me shërbi vendit tim. Generata rejen, i kemi edukua shto që këta në shkujnë për para, edhe pse na s'kemi mund në të ku. Generatën të unë, më shkollu që duhet, po thmija të unë në të shkujnë edhe në të shkujnë për para, në të zinë vendin për para. Edhe kisha lu gjitha 33 jetë, pos me që vendin, po me kontribu për vendin të unë për Kosovën. Që fa mënimi ki për ata cilë pëlqojnë Kosovën? Sa është e të damë shumë për Kosovën që në njëja për hecë? Në tërë, o konë dhe sosial në... A dhe qështë është i farmendimi o konë që deri sa njerëzit nuk e kanë shku me po, apo merë vesh, me nëjë që atje presin krejtë, që me thonë, sukur me tërta, me amërsina, jo, ku që kështë dohet me punuan, po ma mirë se me punu për venin të në kohën. Nuk kohën. Të edhe qatë rokë që e mërë atjen, nuk i jesin. Këto i ki qatë rokën e pasër e kien, nuk pro nuk jo më, s'kam qenë më i lumë të se thmija jem me shërbi vendit tim. Generata rejen, i kemi edukua shto që këta në shkujnë për para, edhe pse na s'kemi mund në të ku. Generatën të unë, më shkollu që duhet, po thmija të unë në të shkujnë edhe në të shkujnë për forë, në të zinë vendin për para. Edhe kisha lu gjitha 33 jetë, pos me që vendin, po me kontribu për vendin të unë për Kosovën. Regam, që fa mënimi ki për ata cilë pëlqojnë Kosovën? Sa është e të damë shumë për Kosovën që në njëja për hecë? Në tërë, o konë dhe sosial në... A dhe qështë është i farmendimi o konë që deri sa njerëzit nuk e kanë shku me po, apo merë vesh, me nëjë që atje presin krejtë, që me thonë, sukur me tërta, me amërsina, jo, ku që kështë dohet me punuan, po ma mirë se me punu për vendin të në kohën, në kohën. Të edhe qatë rokë që e merë atjen, nuk i jesin, këto i ki qatë rokën e pasër e kien, nuk pagun banese, ki shpijen tone, po nuk javlen me dalë jashtë. Nuk javlen me dalë jashtë? Nuk javlen. Nuk javlen peks. Pse si javlen? Pse nuk javlenen... Këtëre, ju jeni generata e rejë sigurisht. Mas luftës dytë botërore, kur o kry lufta, Gjermania ka dalë humë se o kona, po mërërsh. Ata për me zhvillu vendin, besani që 7 jetë veç kumpira kanë hongër. Kumpirat pjekët edhe të zinë, për me zhvillu vendin, na. Na dhëtë me bëhë qëmas, jemi dorë pej luftës, 20-20 vjetë mas luftës, qëmas dhëtë me bëhën për me ndërtuën, për me kontribuën, për me zhvillu vendin të unë. Edhe mas milon hapsirë vendeve fqinje me manipulu me neve. Që po manipulojnë? Po se bëllë jemi kona në nëzjedhjën e diku tjetë, në kanë komanduën, në kanë shtype krejtë. E kam fjallën për regjimin e Serbis, regjimin e Miloševićit, kapin e Balkonit. Na dojmë e kontë lirë, edhe pse na nuk jemi kontë lirë, na generata re, po gretin kuhën tonë e kur jemi kona, me protesa me sen. Mirë po tash, po frimojmë shlirë, për atë duhet më smirë shku venin, duhet me shku për para, me ponu edhe me ndërtu venin. Sa e një të knaqëm me punën që e bënin Kosovë? Me punën e? Këne u që mjëmë, ma mi një shqemë ku me shku. Qëka punani? Pasre, qëre, e vështirë është jetë, ose me 200 e tërë, me 300 e tërë nuk a duhet jetë, pas që qërë pa e këj punë.
Se të mimon familje. A e kishe lënë Kosovën për një pagë më të mirë në një shtat tjetër? Pa, mi e kisha prunë, që të menen, në vend të emin, se më shkun jashtë, po të shqie rogët më kumë në mëllë. Nërë mëllë me kërë rogët, e shqie mimë në shkun në haunë shmimet, e rogët e. Për shëndetje, a e një lodhë? Qish për galani? Mije qish. Sa e një të knaqëm me punën që e bani në Kosovë? Me punën, këne ose mjemë, ma mi një shqiem ku me shku. Pa kemi amajtë. Qka punëni? Pastrem. Pastrem. Apo e keni fështirë? Pak po, vëllohi, pas, po që me bu. A ju ndimon dikush tjetër në familje, për shambull, me rogë, me pare, diqka? Jo, di ju ka pak, një sikë kom qëtë, mu ka pak, veqështë, ka pak qështë. Sa është e fështirë jeta në Kosovë me kalu mujnë, për shambull? Tërë, e fështirë është jeta se me 280 euro, me 300 euro nuk kalu e tjetë. Për shambull, me kumë 5-600 euro, ja vlejnë. Në Gjermani si, Kosovë, në tjetë që është po Koskoqa që është dhëtë. Po ne që në bëmë të shkamë, ka më bëmë në mësë. A me ndonë që e po kam drejtë rritë që përshkojnë njashtë vendit? Jo, jo nuk kam, se e s'kam ku pështetën. Se me kënë që i kënë ku pështetët, atë e kishë mujë me kishë dajmë vetë vetën, po s'ko ku pështetët. Se në tre mujë ku zë sjerë ata. Ti, sa po do këtë zërën dështa me kry punën e pastrusit? Pak u vështirë. Se që të kënë të kemi shtitë përtë. Pas që të qorë për e kry punë. Se të me mojë familje. Sa dolin ato përët që i mërti? Jërë i ma, jë u, jë bëllogi, kimi pagu. Po, që janë shumë të tërë, po, dhe i kohën, kam më bomi njërë, në me zërë që kam më bomi. A e kishë lënë Kosovën për një pagë matë mirë në një shtatë tjetër më shku? Për jetë e matë ju, për të ka dhejtë tretë ju. Do të në kishë pranu një pagë qështu? Ma, mi e kishë pranu qëtu me nejë, në vend të emin, se më shku një jashtë. E pëse? Se, për të ka dhejtë tretë, se jashtë, të ka dhejtë shka. A këtu në vend të onën, je ma e dike, je gjumënet manërshë. Italishtë, sërbishtë, frangishtë, gjermanishtë, gjumë në këti. Anë vend të amin ti, shqemi. E fëmive tu, a ju kështë thonë me u largujë ashtë vendin? Me të hoshtë, nështë të kështë amunë, po e ju, së mamërë me në që shkujnë asë ata. Qëka kështë pas qef me të plëcu qëtash për momentin? Qëka ki diqka në munges që kështë pas qef me të plëcu? Po të shqie rogët më kumë në mëllje. Nërë mëllje me kërë rogët, e shqie më në shku në haunë shmimet. E rogët e ullëtë. A shmi me katastrofë, e rogët i divane. Kështë jo problemi. Se për shumë në rogët me kundë nërmal, 4-5 herë, që një nuk ikën. Së po kërë ka jaman, në shku. Shë në problemi. Kalushit mirë, falimderit shumë. Një punë të mbarë. Në të mjë kalushit. Falimderit shumë. Kalushit mirë shumë.